kjo një fatkesi për o fatkesi për shtetin e dorë të vozoqë kjo për bashkinë. Konstruktohen herë pas herë, është një kosto. Po rikosto, po kjo ka shumë kosto dhe ka shumë shpenzim e shtetit, do thonë me herë mirë, po këto s'bën. Këto bën me fushata dhe Po cilësia dobë, se dini që zdo mene e punë cilësia dobë, se mos kemë dhe kënë cilësia dobë, kishë me kënë shumë, më riparua. Nuk më duhet asë pak normale, është diçka që mund të regulohet, shtetë duhet marrë të masat e negoshme, që jo vetëm bulevardi, për të gjitha rrëtë të qytetit, që duhet sa për të qytetit e tjera, të regulohen. Në një fjallë, fakti që rikonstruktohet për pas herë, mendoni që ka një kosto për sonë në buxhetin e bashkisë dhe në xhepat e qytetarëve? Po sigurisht që po. Mendoj që shteti kur bëhet diçka, ta bëhet tamam, jo futi lekët në xhep, edhe të bëj sa për të kaluar radhën, nuk mund të ketë të përshtatshme as kjo. Po të tashmë këto riparime të gjitha ne kanë riparime, por me këto zgurët, them që kemi arritur në shekullin e kaluar. Më mirë. Më mirë Mermeri e ka pas bo italiani shkret mermer. Një po këtu... Fakti që rekonstruktohet bashkimisht në bulevard, është një kosto për buxhetin. Nuk është cilësi e mirë atë. Edhe kam punu në ndërtim. Por kur kam pa duke vu gurët mbi llaç, u them që është gabim. E shkujtaj një lehet një këtë një. Fati që prisë dhe shkejtë se ndonë, nështë atë që ndonë? Duke të gurë duke në përshtatë që. Në shtatë duke të në përshtatë, nësë jemë, shemë gjo me të shkama së inxinjerë të timi. Që për gjithë mundësit janë për të rëvullu. A është një kosto kjo për budgetin e bashkit? Që është kosto, kosto e të rëvullu, e përstojnë gjithë bulevar me plakë më mere. Mirë, jo kejtë, nuk po delë kejtë.